Pronari qëndrim Thatchi thot se vetura do të dalë në shitje këtë verë. Sipas Thatchit, makina nuk ka vetëm emrin shqiptar. Edhe në dizajn, duket që ka detaje mesdhetare. Modeli është shumë shqiptar. Ai tregon se interesi i njerëzve është i lartë dhe deri tani 3 persona kanë porositur atë, 2 për të cilëve janë shqiptar. Pronari i Ilirian Pur Sport ka një plan të prodhojë 75 makina. Dua të shkruaj histori. Ferrari deri tani ka shitur në bazë të historisë së vet. Unë dua që edhe ne të nxjerrim për të mirë emrin ton. Modelet që ai tregon duken mjaft luksoze, me 840 kuaj fushi dhe do të kenë vlerën 230.000 euro. Të shikojmë nëse do të ketë vlerën nga Shqipëria dhe nëse të shohim nga afër këtë makinë.